Pasi humbi punën vendosi të aplikojnë në konkursin e shpallur nga Drejtoria Arsimit në Prizren. Afrim Berisha ju nënshtrua vlerësimit për punëtor teknik në Korrik të vitit 2019. Kemi në test, kemi me shkrim me goje, me tona të kemi bo, gjatë e 4 plana e këmbo, jam konë një pari në listë, do më thonë. Taj Drejtoria Arsimit ka qitë konkurs ditë në orë. Kjo është e pa drejt që për bona jo, na jemi janë kohë dhe në gjukatë edhe... E ku rezultatet u publikuan emriti, ishte i përfshirë në listën e të pranuarve. Mirë po, ky gëzim nuk i zgjati shumë. Kur Afrim Berisha mori rrugën drejt shkollës Ymer Prizreni, aty u tha se nuk mund të fillon të punën. Na në shtator kemi pas një fillu punën. Konkursi ishte anulluar. E një tjetër u hap në janar të këti viti. Mirë po, Berisha po thot që nuk do të aplikoj sërish pasi që ajo opoziti takon ati. Nuk aplikoj mo se unë e në fitu, s'kam që më apliku më tash. Më apliku unë e bjerë poshtë, këtë që kemi më nështru asaj drejtorisht, unë nuk aplikoj mo. Kreqka aj dhe kandidatet e tjerë po kërkojnë është që t'ju takoj vendi punës ku ishim pranuar. Nuk po du mu bo drejtor, unë i kom do merita që më takon një vendi punës, do një vend punës me bat mu stabilizu. Si pas drejtoreshës së Drejtorisë Arsimit në Prizren, Gjemile Thaqi Vezgishi, konkursi ishte anulluar për shkak të mos përfshirjes së drejtorve të shkollave në komisionet përzgjedhëse. Konkursi Korrikut është anulluar për arsye që nuk është respektuar ligji arsimit para universitar, respektivisht neni 35.4, mos përfshirja e drejtorve të shkollave në komisionet përzgjedhëse. Jemi në pritje të një vendimi të ri të gjykatës. Nga ky institucion u tha se kam pranuar vendim nga Inspektorati i Punës për çështjen e Afrim Berishës dhe është parashtruar ankesë kundër këtij vendime.